NATO dhe bashkimi dhe shtetet e bashkuara të Amerikës, por dhe bashkimi Europian janë të pandarë, kështu është shprehur sekretari përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte pas inspektimit të stërvitjes së trupave të aleancës veri atlantike në Letoni. Mark Rutte e tha se mezi pret të punojë me presidentin e zgjedhur të shteteve të bashkuara Donald Trump, ndërsa paralajmëroi edhe një herë për rrezikun e madh të Koresë së Veriut për Japoninë, Europën dhe Indo-Pajisorin. Donald Trump do të bëjë gjithçka që është e nevojshme për të mbrojtur Shtetet e Bashkuara dhe ai e di mirë se antarësimi në NATO është pjesë e mbrojtjes së Shteteve të Bashkuara. Shikoni se çfarë po ndodh në këtë moment. Ushtarët e Koresë së Veriut, duke qenë aktiv në Rusi dhe duke ndihmuar Rusinë në përpjekjet e luftës kundër Ukrainës, po e paguajnë anë të teknologjisë raketore e cila tani po dorëzohet në veri. Koreja është një kërcënim i drejtpërdrejtë jo vetëm për Europën, por edhe për Japoninë, Korenë e Jugut dhe territorin e Shteteve të Bashkuara, kështu që ne jemi të lidhur në këtë proces, tha sekretari përgjithshëm i NATO-s. Rutte kërkoi nga Putin që të shikonte videot e stërvitjes së trupave të NATO-s në Letoninë, ndërsa theksoi se NATO është gati për çdo situatë. Sa ka që ambasadori i Moskës në Kombet e Bashkuara tha se Rusia është e hapur të negociojë për përfundimin e luftës në Ukrainë, nëse iniciohet nga presidenti apo zgjedhur i Shteteve të Bashkuara Donald Trump, por çdo bisedim duhet të bazohet në realitetet e përparimeve ruse, tha ai. Trump premtoi të zgjidh krizën ukrainase së brenda NATO-s. Në rregull, të përpiqet, por ne jemi njerëz realist, sigurisht e kuptojmë se kjo nuk do të ndodhë kurrë, tha ambasadori rus në Kombet e Bashkuara në Gjenevë. Trump ka kritikuar vazhdimisht shkallën e ndihmës perëndimore për Kievin dhe ka premtuar se do t'i jap fund konfliktit me shpejtësi, pa shpjeguar se si. Fitoria e tij në zgjedhjet prezidenciale të 5 nëntorit ka nxitur shqetësime në Kiev dhe kryeqytete të tjera europiane rreth shkallës së angazhimit të arshëm të Shteteve të Bashkuara për të ndihmuar Ukrainën.